2083 persona kanë aplikuar për status të personit të dënuar gjatë luftës në Kosovë. Nga ky numër, 1650 personave u është njohur statusi. Kështu ka theksuar kryetaria Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave të dënuar gjatë luftës në Kosovë, Leonora Selmani. 2083 raste, prej cilave të aprovuara janë 1650, ndërsa të refuzuara janë 316, në pritje për intervjis janë po ashtu 20 raste. Qenë pa ma kujdesh në këtë pjesë, do më thonë në këtë pjesë cili ju jeni praktikisht në marrë në vetës vendim. Do më thonë ju jeni ata cili janë të thonë viktimës, po ti je viktim, ose ju ti nuk je viktim. Dhe të mundohemi gjithmonë për me pas një qasje sa më të mirë ndaj viktimave dhe mu ju garantua aty në një qasje të fundit një respekt ndaj tyre dhe mundohemi gjithmonë në këtë drejtim. Kemi kërku si deputete, unë personalisht, por më jam bashkangjita dhe kolegët, që të dalim bashkë edhe të punojmë teren në kuptimin e sensibilizimit edhe të ftesës për të ardhë për të dëshmu. Muni mi kanë gatshë me ardhë dhe me ju të regu që ka dhe që ka pas nevoj, mënyrë që ju tjeni më afer me viktimat kur dhe që keni nevoj. Me interesant të di që nga fillimi punës tuaj, a është 181 rasën e vetë shumë, apo është më pak se sa viteve tjera? Veç 2018-ës. Të gjitha vite tjera prapërsisht janë të njëjta, për jashtëm se viti 2023 i ka gatimi se përgjysëm. A ka në i rast që ju, kur ka nërë në rishqyrtim, e keni aprovu? Për i këtu në 316 raseve që në 76 herë dhe është shqyrtu. Do të nuk është vetëm është refuzu një herë dhe kanë betë me tutje, sepse disa herë kemi regu procedurën. Momentin kër ajo refuzuat për herë të para, ajo ka të drejtën e ankesës. Tu mi ju bu thirje dhe me... Aplikimi për procesin e verifikimit të aplikacioneve të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, u tha se është i hapur deri në majtë vitit 2025.